është një vend në plazhin e vjetër të Vlorës, që është vendi më i veçantë për mua, sepse sa herë që vije shikoj plot. Shpeshherë nuk gjej vend ku të ulem, as për të pirë kafe, as për të lozur Elana dhe as për të ngrënë drekë. Dhe kjo më ka habitur gjithmonë dhe kam menduar ç'a ka mbas gjithë këtij suksesi. Mbas këtij kompleksi që është për herë plot dimër e verë. Kështu që erdha dhe pyeta. Erdha dhe pyeta për të kuptuar që mbas suksesit ka punë 24 orë, e cila nisë të tretë mëngjesit me peshkatarët, ata që sjellin peshkun e freskët, edhe vazhdojnë për gjatë gjithë ditës me kamarierët, me kuzhinjerët, që e bëjnë restorantin të jetë më i miri jo vetëm i zonës së plazhit të vjetër në Vlorë, por më i miri i gjithë zonës, më i veçanti, më uniku, sepse këtu punohet në të gjithë vitin 24 orë. Dhe të gjithë që ikin vinë prapë. Prandaj këtu është kaq zhurmë dhe gumzhin kaq shumë, sa dhe zëri im duhet të ngritur lartë që të dëgjohet. Ky është Emirali që unë do t'ju tregoj sot. Më ndiq. Kujtoni që unë e shtoj dhe zbukuroj, jo, ata nuk kanë kohë as të flasin. Ermali është krye kamariri më i mirë që njoh në Vlorë, po edhe në Tiranë, edhe në Tiranë. Sepse thua gjithmonë po ke të drejtë. Po, mendimi i tjerëve gjithmonë është gjë pozitive. Në asnjë nuk themi ne, gjithmonë na përshkruajnë tjerët se kush jemi. Po mirë, kur ankohen, se ka kaq shumë njerëz, njëri ankohet, njëri vërtet, njëri ka një hall si apo. Ne duhet të zgjidhim me Me një të qeshur, me një popoja se erda. Këto me në zdoj gjyme kohën e duhet. Kjo, edhe punat e e cibaj. Asi një fjallu këta Ermali, kur i thashtë që nuk më përqenë kjo vera. Si i bëhet, po këtë drejta, dhe me njërë e ndryshoj. Si i bëhet, po me vete që a thua në fakt. Asi në rëjtë. Ajo që zbën, zbën, do këtë. Ska diskutim. Ajo se që e pëlqyshme, se që e pëlqyshme. Sa ko këtë Emirali? Po, bëj gati 2 vjetë. 2 vjetë? Po.
pashë edhe shumë vjet të tjera. Unë uroj që ata që janë të mirë në një vend, janë stabil, të zgjasin pafund. Kështu të uroj, po ti e di vetë. Bëfsh më të mirën kudo që ti jesh. Faleminderit. Në këtë rast e Emirali, ku ju pret. Faleminderit edhe juve gjithë. Ermali. Plot me fëmijët që stërviten në Vlorë, fëmijët kanë ardhur nga Tirana. Janë fëmijët e Olympic Junior Kombinat. Olympic Junior Kombinat. Po këta janë kampiona apo jo? Po nuk po vafon, duhet afon këta që janë kampiona. Olimpiku. Olimpiku që a pizza vetëm të Emirali. Nuk ka vend tjetër më të mirë në Vlorë, siguroj. Ja, tani më shikoni se si do përgatiten pizzat për Olimpikun e juniorëve të Tiranës të kombinat. Tela është e zonja e gjithsa mrekullie, jo vetëm Tela, edhe Antoni, janë bashkë. Shiko, në basi provova ushqimin këtu, në basi më pëlqeu e gjitha, ula dhe pash një zonjë bukuroshe që ishte diku aty dhe nuk lëviste. Pse ri gjithë kohës ti dhe kujdesesh për gjërat? Qa meraku ke këtu? Atëherë, në qofë se do të kesh një biznes të suksesshëm gjithmonë, pak të në çdo biznes kështu funksionon, duhet jesh vetë prezente. Që gjërat të vënë gjithmonë mirë. Sepse duke qenë se është një kompleks i madh, ka dhe pak kënaqësi mund të ketë ndaj klientit ose diçka, kështu që është më mirë që kjo më bën të përshtypje. Pse shikoja Telen kaq shpejt dhe vajta e pyeta? Po mirë, si ja keni bërë ju? Si e bët ju këtë gjë të mrekullueshme? Se kjo është gjë e rrallë, ju i dhatë jetë plazhit vjetër. Jetë nuk si ishte kur erdhe? Kur erdhe njëherë këtu? Atëherë neve jemi kthyer në vitin 2013 nga Italia. Prej shumë vitesh kemi jetuar atje në Bologna. Ishit bashkë, fëmijët lindën atje? Vajza. Vajza lindi atje. A djalin e kemi vlonjatë, i kemi ndarë. Pra ndarë është emri i lokalit? Nga fëmijët? Emri i lokalit është bashkimi dy emrave të fëmijëve, Emili dhe Ryan, dhe ka marrë emrin Emiral. Më ka bërë shumë përshtypje kur folëm për herën e parë dhe duat ma të regosh. Edhe dips, e di që se keme qef, po do ma të regosh. Momentin kur erët në Shqipëri dhe vendosët të investonit gjithë shka për të për këtë lokal, që kishtë ide që në Itali? Iden, po, në lindi që në Itali. Që mendonit? Do më thonë, ideja ishte që duke që se ishim emigrant gjatë gjithë kohës atje, si çdo shqiptar, si çdo familje shqiptare, me nduam këthejmë vëndin tonë dhe të kemi një biznes tonë në këtu pse jo. Mirë po si fillim, ideja ishte e bashorti dhe tha të marim diçka këtu në plazhin e vjetër. Unë nuk kam qenë absolutisht dakord, sepse duke menduar ato opinionin që plazhi vjetër është diçka që nuk frekuentohej nga njerëzit. Fare. Në çfarë viti erdhe ti? Në 2013-ën nga Italia më një herë këtu. Atëherë në 2013-ën në ky vend ishte shkretir. Këtu vjet të fshihesh, jo të dukeshe. Ishte tmerr. Kur ti ke ardhur këtu ke rrezikuar vërtet. Është e vërtet. 6 muaj çfarë bëre? 6 muaj un kur kaloja këtu, mbasi e kishim marr këtë objektin, un nuk e ktheja kokën fare. Ikja dhe kokën e mbaja nga krau tjetër. Sa vendoj. Dhe vetëm ajo që i thosha bashortit tim, gjithë djersa jon, gjithë mundi jon, gjithë sakrifica jon në migracion vajti dëm këtu. Kjo ishte fjala e vetme që unë i thosha atij, por ai kishte shumë optimist në fakt. Ishte shumë optimist që ky vend do bëhej, do zhvillohej. Ku kishte besim ai, ke vendi apo ke vetja? Vetek vetja, por dhe si zonë, sepse kjo zonë është zonë shumë e mirë, pavarësisht se ishte lënë në harres dhe nuk frekuentohej nga njerëzit, por kjo është zonë mrekullueshme për shkak të terrenit dhe për fëmijët. Është plazh i mrekullueshëm me rër. Ktu është një nga vendet më të bukura të Vlorës. Ktu ka rër për fëmijët, ktu ka kënd lodra për fëmijët.
këtu ka ushqime për fëmijët, këtu ka liri për fëmijët. Më thënë, kush ka fëmi, e mendon dy herë ku të ri, dhe këtu se mendon pare, këtu thjesht e lëshon fëmijën dhe i ratë. Si shë bëndi me fëmijët e tu, që unë i shofë gjithmonë këtu, janë këtu. Dhe më thënë, janë pronarët e vegjel që kujdesen për lokalin e madh. Rriten dhe edukohen me mendimin se si duhet të punojnë që të mirëmbajnë fort një biznes. Në të ardhme. Për të cilin mami dhe babi ri 24 orë në punë. Është vërtet, është vërtet. Se nuk është ka shkollaj, të eci diçka nuk është vetëm vendi dhe nuk është vetëm mënyra se si arredon dhe ju e keni bërshkëlqyer. Këtu ke vendor besoj, nuk e ke lëmburit. Nuk është vetëm mënyra se si ushqehesh, nuk është vetëm mënyra se si kamarierët kujdesen për ty, por është sidomos edhe mënyra se si mirëmban me shumë kujdes marrëdhënien me njerëzit që ju e keni të shkëlqyer. Ju përgëzoj prapë dhe kjo ka të bëjë me njeriu që është pronar, që e ka bler, që e ka, që kujdeset, që ka të ardhur nga kjo gjë. Prandaj edhe unë që në fillim shkova dhe doja t'u takoja për të kuptuar kush ishit ju që keni bërë një lokal nga ato pak lokale ku ti ndihesh mirë, se jo kudo ndihesh mirë. Ka karriget bukura kudo, po jo kudo ndihesh mirë. Prandaj prap urime. Po si ja bëni që mbani hapur dhe gjithë dimrin? Një nga lokalet e ralla që është hapur në dimër. Tani është formuar klientela, në fillim ka qenë vështirë si çdo biznes i ri kur hapet, por që tani klientela është mësuar dhe kemi goxha klientë që i kemi dhe në dimër dhe në ver dhe nga Tirana. Po pra, nuk janë në Vlorës, si është, jo, jo, kemi nga gjitha rrethet. Do me thënë, ju nuk keni hapje sezoni, qeli sezoni, mbyllje sezoni? Absolutisht, absolutisht. Gjatë gjithë kohës ne jemi të hapur. 12 muaj të vitit. Më ngjes drekë darkë ju e njësoj plot. Kështu që nuk mund të them këtu, tani vjen në qershori, jemi në maj, fillon sezoni, tani si them do të gjëra. Tani them, vazhdojmë. Vazhdojmë. Thjesht tani vetëm shtojmë forcat, shtojmë stafin. Ju lumshin duart që keni krijuar këtë gjë të mirë. Ju falenderoj. Na ka bërë neve të vim këtu dhe juve nuk besoj se ju shkon më në mendje të ikni në Bolonjë. Absolutisht jo, absolutisht jo. Fillimi ka qenë i vështirë thash, po tani jemi ambientuar dhe nuk e ndrojmë Vlorën me asnjë qytet e Europës. Edhe pse jemi vlonjat. Edhe pse jemi vlonjat. Se duhet ta pranojmë. Nuk jam vlonjat, po e kam bërë Vlorën të duket kaq e bukur sa nuk e bën lokal tjetër në Vlorë, vend tjetër, se ky është diçka më shumë se lokal, nuk është vetëm lokal, është institucioni i sjelljes mirë dhe i ushqimit të mirë 12 muaj, që ka bërë dhe shumë të tjerë të jenë kështu. Ka frymëzuar dhe ka mikpritur njerëz, Emirali. Bravo dhe urime. Ju falenderoj. Që i thonë nga Lamajt, Susta, kjo është vëndi preferuar i Emiralit për fëmijët. Edhe jo vetëm, i gjithë këndi sportivit, i gjithë vëndi ku ti mund pish kafen edhe lë fëmijët këtu. Dhe knaqesh. Kjo është e mira e këti vëndi që ti knaqesh. Ti jo vetëm ushqehesh, po edhe arktohesh. Edhe jo vetëm kaq, mbasi mbaron këtu, direkte në detë se të pret Liburna.
jemi në shpëllën e Agjia Aliut, po të bëjmë vizitën panoramike prej 10 minutash, anja do bëjë rutullimi 360 grad, do të kryojmë mundësi të gjithve që ta vizitoni shpëllën. E dëgjove? Shpëlla Agjia Aliut ndodhet në pjesën më perëndimore të Gatishullit të Karaburunit, ka qenë shpëlla e piratëve në kohët e lashta. Është akoma shpëlla e piratëve. Është akoma shpëlla e piratëve. Po pse shpëlla jote, ë? Po vim ke shtëpia. Shiko tash, se ju ka kapju shqiptarëve një Shi, çka ka me mua? Po pirate. Nu ka kapju shqiptarëve një hovi madh kështu historianësh që doni ta nxjini Shqipërinë në të gjithë anët. Edhe 100 faqe në Wikipedia, por nuk është kështu është e vërteta e shpellës. Cila është e vërteta e shpellës? Agjia Aliu kur kaloi në partu me anije, pa katra gjyshën time që po mblidhte rigon, nuk i rezistoi dot edhe ja ku shpella ime. Edhe kikit. Edhe kikit. Morë kikin e këtë re, më duket. S'ka qenë përpara. Jo, kiki është në provë, do jetë pirate, o nuk do jetë pirate. Shë, pit, i mbaroj kiki. Pa. I mbaroj lure shtrydhet, po me ty së pas ka shumë qef. Jo, nuk më ka qef se... Nuk të doshëm, që i bëndi, a lure shtrydhet? Jemi në luftë, po... Ma mbaj kiki se më hidhe, se mos më harë mësur, se mos më hidhe, se... Ja, të fash, të fash. Jo, kiki është Sra për e kiki, la mori mëndjen nga pirati dhe nga Liburna, që është një prej anijeve ku arktohesh dhe knaqesh më shumë me gjirin e Vlorës, një nga gjirët më të bukura në Ballkan. Provo ta shikosh me Liburnën se nuk ka tjetër më të mirë. Nuk të ti njej, përkundrazi. Po them shumë pak nga knajsia që mora sot me Liburnën, me piratin, te shpella e piratëve dhe me Miss Kikin. Koha për pizza bira. Liburna ankoroi në Karaburun. Një nga udhëtimet më të bukura në gjirin e Vlorës e bën Liburna, se ka shumë argëtim përveç se është mjet transporti. Si keni menduar që është e tillë, që është ndryshe nga gjitha anijet e gjirit? Hajde pirat, hajde, nuk ka problem. Më parë anije Liburna ka qenë anije turistike, por tip familjare, tip gulete, në stilin e saj, ka qenë familjare, ka pas një pronar italiane. Pastaj ka kaluar në përshëndetje pirate me syze që të dyja. Pastaj është bërë po është dielli mafo. Shikoj. Visi pirati, majmuni, kujtun, shocat, koktejlet, këngët, këtu është një nga mrekullitë e qytetit të Vlorës, një nga momentet më të bukura. Si e keni, si organizoni? Në çfarë orë niseni nga Bologna dhe kur vini këtu starini? Nisja anijes bëhet tek porti kryesor i Tragheteve në orën 10 para dite. Bëjmë nisjen, fillimisht vizitojmë Mishullin e Sazanit, ku qëndrojmë një orë e gjysmë në Sazan dhe ju ofrojmë të gjithë grupeve turistike ne i ofrojmë guidën tonë që udhëhiqet për të treguar historinë e Sazanit. Më pas drejtojmë në shpellën e Agjia Aliut ku bëjmë një vizitë panoramike për 10 minuta, shkruajmë mundësi të gjithë turistëve që të bëjnë foto dhe video. Destinacioni tjetër është Shën Vasili ku jemi tani. Këtu rrjet gjatë. Këtu rrjet 3-4 orë, turistët konsumojnë drekën, po bëhet plazh, ka muzikë në anije, koktejl, çdo gjë është në anije, edhe ushqimi është në anije. Po, gjithçka ke në anije. Po, gjithçka e kemi në anije. Ndërsa qefin e ke ose s'e ke, po nuk e ke, mos hajde këtu ta provosh. Po, e vërtet, në qofse nuk e qefin, mos hajde të Liburna. Dhe sidomos në qofse ke frikë nga deti, se Liburna ta heq frikën edhe të shton dëshirën për të udhëtuar dhe për të njohur gjirin e Vlorës. Pasi në të shimë është më unikë, ja, më unikë për mënyrën, për këtë mënyrë, se po, si... Po, është realisht është anija më veçantë në të gjithë Shqipërinë. Nuk është se ka një të dytë si Liburna. Edhe prandaj është plot gjithmonë. Po, prandaj është plot gjithmonë. Si Liburna nuk ka të dytë. Kjo është ajo që dua të them. Tani shijojeni plazhin.
zbresësh nga Liburna, ndro fustanin, një gotë verë në dorë, verë të kuqe, dhe ja përsërit e mirali. Eja të shijosh perëndimin e diellit. Perëndimi i diellit mbi Sazan dhe Karabrun është unik, siç është Vlora unike. Siç është Emirali në Vlorë, unik. Është një prej vendeve më të bukura, një prej vendeve ku mund të shijosh perëndimin e diellit, ku mund të shijosh mëngjesin, agimet, drekrat, mund të shijosh gjithçka. Është një nga vendet ku shijon suksesin e punës së njerëzve që punojnë. Gëzuar, pra ata që punojnë për turizmin në Shqipëri.